që komente për Majlindën, për Feritin, për emra tjerë, mund t'jepja si pas çdo rasti, si pas e cilit rast. Por unë deri tani, duhet të vazhdoj kështu, nuk janë përfshirë në politikën e kuadrit të presidentit. Janë hedhur shumë emra, edhe bile një emision më kanë thënë, po pse s'të pëlqen ky ty? Or, mund pëlqej fare mirë, mund pëlqej edhe vllai aty, mund pëlqej edhe vjerryt, po nuk mund ta diskutojmë në këtë mënyrë dhe në këtë format presidentit. Pra, edhe i herë çfarë do thoja. Unë jam i kënaqur, nuk jam i lumtur, jam i kënaqur që shpëtuam nga abuzimi maksimal me një segment të deputetëve të opozitës. Maksimal do kishte qenë që kandidati që do Rama, cili do qoha, nuk po i hymë gjedje se emri, se është e vështirë, të kishe dalë për mes një segmenti të deputetve të opozitës. Ajo nuk ndodhi. Kjo nuk i shpëtoj nga dëmtimi i imazhit ata deputet që u përfshin. Mendoj që shumica deputetve nuk u përfshi dhe bëri gjën e dur për dy arsye. Sepse nuk u plotësuan dy parakushtet për arsye civilian. Dhe unë e krahasoj me 20 vite më parë, kur u zgjodh presidenti Mojsiu, kishin dy parakushte që funksionuan te dalja e emrit konsensual. E para, opozita me gjithë problemet e atërshme, gjeti gjune për bashkët dhe u paraqit me radhë shtrënguara dhe me një përfaqësi unike, përballë Fatos Nanës, Gramoz Ruçit, Skënder Gjinushit. Dhe e dyta, presioni i brendshëm dhe jashtëm e kishte detyruar, po them, Nanën dhe majorancën, që majorancën e dushkut, pra majorancën prezidencialet, mos ta përdorte për të zgjedhur këtë donte ai, por të gjente gjuhën me opozitën. Këto dy faktorë, dhe Rama në vijim tha që po, unë do pranoj propozime nga opozita. Ne nuk kemi për fatkeq as situatën e parë, pra kemi një grup deputetësh që ka luajtur si sole balerina, aty ku opozita duhet të ishte bashkuar, dhe dyta asnjë sinjal, përveç sillen ju të shqyrtojmë ne, që është, s'është nevoja të na thuhet, sepse procedura kushtetuese është e qartë, dhe asnjë angazhim për të pranuar propozime nga opozita dhe për të mos dalë me imponimin, me shumicën që kontrollon të një presidentit vetë. Duke qenë se mungojnë këto dy parakushte, nuk do kishte kuptim gjetja dhe përcjellja e emrave. Ne nuk jemi në situatën kushtetuese të Italisë apo Gjermanisë, kur zgjedhja e kryetarit të shtetit nuk bëhet nga dhoma e poshtme, nuk bëhet nga të dyja dhomat, po bëhet nga një asamble që futen shumë dhe personalitete dhe shumica aty nuk merret vesh se nuk është e detyruar shumica qeverisë. Mund të jetë një shumicë tjetër, është shumë fluide. Ne jemi me linja të qarta, kuptohet që e majoranca po të doj, mund ta zgjedhë. Qose do preferonte një gjest paqtimi me opozitën, do bënte hapin që u bë para 20 vjetësh. Natyrisht që unë nuk do pranoj çdo emër që ju sillni, por ama emri që do të jetë në fund